Galleria Kombëtare e Arteve në Tiranë çel ekspozitën e parë për këtë sezon në Asmika Sarmik të artistit nga Kosova, Sokol Beqiri. Artisti sjell nëpërmjet një stili të drejtpërdrejt punët e realizuara pas vitit 1999. Lufta e Kosovës vjen kësaj herë e zhveshur në sytë e një artisti të mbijetuar, ndërsa zgjedhjet e tij teknike vijnë të realizuara në instalacione, video dhe fotografi. Ndonse kanë kaluar 20 vite që lufta në Kosovë ka përfunduar, Beqiri vazhdon që të përdorë artin e tij për të raportuar, për ta sjellë atë edhe një herë në vëmendje, për të mos harruar të shkuarën. Një piedestal, pemë në mal, të rënë në luftë, apo fotografi të tjera dokumentare të heronjve që kanë qenë simboli bashkimit, janë disa nga elementët e ekspozitës së artistit. I kena zgjidh ato cilat me bon një historie që dha paka shumë e përfshin luften që ka ndodhë në Kosovë. Në më donë, në pas 400 vjetëve, në qëfë se transformon malin, aludan në përshamu në aeroplanat natas. Edhe Miloševiqi veproj ke i ty mendu që është i po prekshem. Beqiri me rolin e dëshmimtarit për të raportuar për heronjt dhe për të rënët, për miqtë dhe për armiqt, të cilët për të në periudha të ndryshme kohore janë të ndryshëm. Po ashtu një nga syrë beshojmë këtu është pyetje shumë vështirë definuar me kush është mik e kush është armik. Mu që më ka interesu është transformimi i heroit. Sot dje ka qenaj, sot do kë, ku e diun e nesër, kush ka me qenë heroi. Dhe më dhe o një transformimi i vazhdushëm. Është një tendenci me gjithë një hero universal i cili ka më konë hero për të gjithë, sot nuk e shoh asnjë mik, asnjë armik në princip. Ekspozita do të vazhdojë të qëndrojë hapur për publiku në Galerinë Kombëtare të Arteve.